A vi lënë 100 euro, a ju pyetja e fundit? Në rregull, po besoj që tash vi që më bo. Urë në 30 sekunda, nuk fuli heq. A vi lënë 100 euro që tash? Ja, fol tash line. Urë në i ke kalu. Jeni mirë. Mirë, kej, shën, shën. Përshëndetje për ty. Përshëndetje, nderu. Jemi pra emisionin 05, prej nga jeni? Ferizajt. Ferizajt, në rregull, jam sheshin e Ferizajt për një lojë shpërblyese. Sfida i ka 100 euro shpërblim. Ma pranoni me hi në sfidë? Ço po thot? S'po kupton? Me ka një loj, Po? këtë vetë diçka të kemi përgjigj. Që pi kallzon? Po shif, po do pi kallzoj. Ja, ti kallzove pak ma shpejt, special diçka. Ma shpejt, ma E shpejt. keni kallzu katonarski. E keni lojë shpërblyese, që ka më të vetë kemi përgjigj. Nëse fitoni merr 100 euro, nëse nuk fitoni jep 100 euro. I lutje atëherë. Jo, nëse po Ja, nuk thash i jepte. Veç unë e ty, që s'fiton, s'fiton. Hajde bashkë, A hajde. din qysh është sfida? Që sfida është shumë e thjeshtë, apo më dëgjon. Unë kom me të bo pyetje, ti s'ki me fol për 30 sekunda. Ah, okej, S'do të më përgjigj. hiç. okej. A e pranon? Hajde, po. Në rregull, i nderuam si quhesh? Prej nga vjen? Çka punon? A është djali yt kë? A po do mi fitu 100 euro? A po do na s'po don? Kam shpërblim 125 50, cilin shpërblim po don? Hiç s'po fol, a e më bo 30 sekunda? Edhe pak, po më duket. A vi lënë 100 euro, a ju pyetja e fundit? Në rregull, po besoj që tash vi që më bo. Urë në 30 sekunda, nuk fuli heq. A vi lënë 100 euro që tash? Ja, fol tash line. Urë në i ke kalu. I nderum. Po mirë. Fol që tash, po e gjeri Po shumë. mirë Po e kupuni për kamerën, të lutem nëse mundesh, i kini 100 euro shpërblim nga dyqani Lela. Faleminderit shumë. Faleminderit juve që u ndalet. Faleminderit. Respekt, kaloni mirë.